Nuk ka banalitet. Përshëndetje. Përshëndetje. Ikball apo? Ikball. Ikballe. Ikballe. Ton natën fluturon, ton ditën pushon. A më ke pa mu? Po. A mi ke di pyetje, unë e di që te shpia ti ke ditë këtë pyetje. E te shpia e disha krejt që ra thuj qështu, po këtu tash. Okej. Natën ha mish, Jo, jo, jo. rritë ditën dhe të fish, që ato e di. Ajo jargani. Po, dhe po. Jo, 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 kjo sa, s'ka të bëj me jargan. No, ton natën fluturon, ton ditën pushon. Dikush e shkelmon, ha, dikush e vajton, Tërë ditën pushon. Bile e vajton, vallahi nga shka po të tham. Me be më dek burri, ki me vajtu ton jetën qatë sen. Nuk ka banalitet. Nuk ka banalitet. Ja, ja, e di se s'është dhe Ja. diçka mirë. Okej, A di kush a? jo bre kallzëm. Jastiki bre. Ja, jastiki, po ja nga t'jargoni, po po, Ja, të jargoni që aty ke, ta zemrën t'rujt zoti.